Kryemafioz të një shteti mafioz e ka quajtur kryeministri i Kosovës Albin Kurti presidentin serb Aleksandar Vučić pas ndalimit një ditë më parë të qindra qytetarëve të vendit të tij nga autoritetet serbe, me së cilëve edhe 10 zyrtarë të policisë së Kosovës. Shteti mafioz ku kryemafiozi është njëri publik, më publik atje duke qenë president i Republikës. Ndërsa bëri të ditur se nga 10 forcat e ndaluara të policisë së Kosovës, 9 ishin liruar, por zëvendës drejtori policisë së vendit Dejan Janković vijon të mbajë në rrash, Kurti bëri thirrje për lirimin e këtij të fundit. Ministri i Brendshëm Xhelaj Zveçra bëri me dije se përveç Janković, ka qytetarë të tjerë nga ata që u ndaluan një ditë më parë që vijojnë të mbajnë në Serbi. Dje së paku 1498 qytetarë janë ndaluar, maltretuar, disa edhe janë arrestuar dhe marrë në pyetje në lidhje me kaluarën e tyre, lidhjet e tyre me ushtrinë shërbimtare të Kosovës. Lirimin e Janković e kërkoi dhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier, i cili ndalimin e zyrtarit të lartë që i përket komunitetit serb, por dhe qindra qytetarëve të tjerë të Kosovës se cilësoi si shkelje nga Serbia të marrëveshjes për lirinë e lëvizjes. Jemi të shqetësuar sepse Janković e njohim prej disa vitesh për investimin e kohës dhe energjisë së tij për komunitetin serb dhe policinë, ku ka ndihmuar dhe siguruar integrimin e suksesshëm të forcës policore që u shërben të gjithë qytetarëve të Kosovës, pavarësisht etnisë së tyre. Por kryeparlamentare serbe Ana Brnabić ndau një këndvështrim tërësisht të ndryshëm për këtë çështje, duke thënë se priste lëvdata nga ndërkombëtarët për ndalimin e policëve të Kosovës, pasi sipas saj ata kishin minuar rendin kushtetues të Serbisë.